إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع رسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلندرهم ديو الزوت مدريش وزوت الارسيس me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, ashtu siç meriton ti të falenderohesh. O Zot, ty të kërkojmë falje, ty të lutemi na mëshiro, padyshim ti je më i madhi mëshirues. Të nderuar besimtarë dhe besimtara, Allahu xhelle xhelaluhu na tregoi se kjo jetë nuk është stacioni final dhe përfundimtar, por është diçka kalimtare. Dhe sa ajo që pritet të jetë përfundimtarja dhe përjetësia, është një jetë tjetër e cila na pret të gjithëve ne, pra është bota tjetër, bota e ahiretit pas ditës që do të ringjallemi. E gjithë se cili, thot Allahu xhelle xhelaluhu, nuk do të jenë më gjëra siç janë sot, që janë përzira, i miri dhe i keqi, i keqi mund bëj padrejtësi virshëm, ose mundet që ti shpëtoj drejtësi sot, ose mundet ta shkeli tjetrin tek pasuria, tek nderi, tek gjaku i tij. Gjërat do të jenë ndara, të mirat do të jenë me të mirat, në xhenetet e begata për mirësinë që kanë pasur në këtë jetë dhe që kanë rezatuar me lejen e Allahut xhaleshanu, ndërsa të qinj do të jenë me të qinj përjetësi në dënim, në dënimin e dhëmshëm që për vetët e veta e kanë përgatitur që në këtë jetë. Pra kjo jetë nuk është stacioni përfundimtar. Aq shumë foli Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'anin famullar, dhe aq shumë tregoi profeti alayhi salatu wassalam me detaje të gjithë fazat dhe të gjithë stacionet që do të kalojnë njerëzit në botën tjetër, pra derisa të ngrahet çështja për xhenet ose për xhenem, dhe aq me detaje, aq shumë sa që shumë prej njerëzve dhe prej besimtarëve ju mund ta keni provuar edhe vetë në momentet që lexon diçka nga Kurani me detaje dhe futesh edhe përjeton ato fjalë të Allahut xhaleshanu, nuk përballohen dot të lotët dhe nuk përballohen dot ndjenja shpirtërore, por se ty duket edhe vetja sikur je realist duke përjetuar pra një botë reale, sikur je bashkë me ta për ata cilët konkret Allahu xhelle xhelaluhu. E vëllezër të nderuar, në këtë moment shumë zemra me gjithë se Allahu xhelle xhelaluhu më thot wa men asdaqu min Allahi qila wa men awfa bi ahdihi min Allah. E ku ka dikush që të jetë më preciz dhe të jetë më i saktë në premtimin që jep përveç Allahu xhelle xhelaluhu ose përpara Allahu xhelle xhelaluhu? E kush mund të flasë fjalë më drejtë edhe më të vërtetë se sa fjalë Allahu xhelle xhelaluhu? Megjithatë shumë zemra u lëkundën. Allahu xhelle xhelaluhu prana tregoi neve se besimtari duhet jetoj, po të jetojë edhe me ndjenjën e ahiretit. Se besimtari duhet që të jetojë pra në këtë jetë dhe të përgatitet edhe për botën tjetër. E po të shohësh profeti alayhi salatu wasalam gjithmonë i kujtonte profet ato shokët e tij, sahabët e tij, i kujtonte në çdo moment, qoftë edhe në moment të kënaqësisë. Për shembull, siç tregohet në hadith, në kohën e profetit alayhi salatu wasalam, një mbret nga veriu i
i sjell dhurat të dërguarit Allahut, i sjell një rob, një xhybe, e cila ishte prej mundafshit dhe qëndisur me fije ari përpara se robat e arit të mundafshit të ishin ndaluara për meshkuj, për burrat. Atëherë e shef profeti alayhi salatu wasalam ishte me të vërtetë ishte diçka manice dhe diçka shumë e bukur. Ishte diçka shumë e bukur edhe diçka pra që me të vërtetë ngelte syrin derisa shohte profetin alayhi salatu wasalam se ka pas prej tyre ose shumica e tyre ishin edhe të varfër. E shihnin edhe e lëmonin atë rrobën edhe bënin çuditë me vetë tyre sa e bukur e sa e bukur që ishte. Derisa i thot profeti alayhi salatu wasalam, a ju pëlqeu thot au mahnitë thot nga bukuria e kësaj rrobe? Po i thon i dërguari Allahu. Atëherë profeti alayhi salatu wasalam që ti tregoj një vërtetë pasha atë në dorën e cilit e shpirti im, mos u çuditni shumë nga kjo dhe mos u mahnisni, se vetëm shamia, ose vetëm shamin e Sa'd ibn Mu'adhin që i do t'i falë Allahu xhaleshanu në xhenet, janë më të mira sa kjo, pra jo xhybe me veshë dhe jo rrobe stolisur që do veshim xhenetin, po vetëm thjesht shamia, siç e marrim me shamin për fshi djersën ose për fshi hundën. Në xhenet do të jetë më butë, më bukur edhe më e hijshme se sa kjo që po shihni juve, pra këtu edhe po mahniteni shumë. Pra, nëse njeriu këtë jetë duhet patjetër me u lodh që me arrit të mirat e kësaj jete. Nëse njeriu këtë jetë e ka fletë të menjen edhe të gjithë, dim se pa u lodh nuk arrin as biznesin, nuk arrin as me kap lekun, as nuk arrin me kap punën, as nuk arrin me kap i gjopra që ty të t'japi dorë këtë jetë me mirësitë e mëdhaja, pa e bon notën ditë, edhe pa u stresu, edhe pa u lodh, edhe pa u rëptu, nuk i arrin. Si me ndonë ti vllajim edhe ti motra ime se mund të arrish xhenetin rahat? Si mund është ti ta mendosh edhe ta qosh në përmend se mund kapësh një mirësi kaq të madhe pa u sikletos një qiku se pa u boni qik sikleta dhe pa u stresu i qik pa menu i qik për xhenetin Allahu xhelle xhelalu dhe pa u përpjek. Në hadith profeti alayhi salatu wassalam gjithmonë pra thonte edhe e kalonte çështjet e kësaj jete i lidhte shumë me çështjet e ahiretit se me të vërtetë kanë shumë lidhje e shumë qartë e thoshte ai i cili do të pi prej verës ose prej alkoolit kësaj jete pra dynjas do t'ja ndaloj Allahu xhelle xhelalu verën edhe alkoolin e xhenetit. Pra ai i cili do të derdhet në harame edhe në gjunafe edhe në zullume në këtë jetë të harroj se mund të arrit të mira që i ka përgatitur Allahu xhelle xhelalu. Si thot në Kur'anin famlar për xhenetin Allahu xhelle xhelalu. Me të shumë të mëdha janë xhenetet e begata që i ka përgatitur Allahu xhelesh
natën gjëmë dhe shpenzonë dhe të bëte qefë si shumë djendrim. Nuk ishte shumë punë dhe nuk ishte shumë mundësi njerë, me qita të zemrën e kishte plot. Qa bëte, dilte edhe flete të gjëmija e profetit Alehi Salatu e Selam, pëse? Sepse shpia e profetit ishte në gjithu me gjami, pa që Allah u tim qëmë me të. O, Zoti im, dërgoj salavatet edhe selamet tona më të mirë njëri Muhammed Mustafas Alehi Salatu e Selam. Fleta të afrë dhe rritet të ideja e profetit Alehi Salatu e Selam gjithë natën, për qa? Se dite që të qohet profetit Alehi Salatu e Selam më falë natën, e mundet këtë në vëpër në i qikuj me martet me i pusat të afrë, e ishte i gachën gjithë natën non stop që t'i shërbet e profetit Alehi Salatu e Selam. E bote me kajsin më madhe, e bote me qepin më të madhe, e një dit profetit Alehi Salatu e Selam i thotë, o rëbija, dja njëri, është ishte shumë përkushtum, shumë devoçëm. Ore, bia dhe, më kërko, thot një gjë, më kërko vetëm një gjë. Atëhere, djalosh i zgjuar i thot, ai i dërguar i Allahut, mblej qikot, menohem, thot edhe do të kërkoj. Shko më u menohem dhe pas i menohem, vjen pas një farë kohë, e takon profetin Alehi Salatu Selam, dhe i thot, ai i dërguar i Allahut, a është akoma ajo kërkesa, po thot, është kërkesa. Atëherë dha eselu ke murafaqat e ke fil xhenne. U menua dhe u menu gjatë dhe pastaj i tha, o i dërguari i Allahut, kërkoj thot që të jem thot bashkë me ty në xhenet. Subhanallahu, djali i ri. Profeti Alayhi Salatu Wassalam çuditët. Djali i ri i varfër, pa rrobë të bukura, pa shumë pasuri, masë edhe pa shtëpi, pa një perspektivë shumë shëndritshme pranë anës dynjas. Atëherë i thot, kush ta tregoi ti thot edhe me çinu konsultove që ta kët kërkesë kaq të madhe. I tha më asnjë i dërgoi me Allahu. Po vetëm thjesht unë kuptova thot se çado që të kërkosh a mund thot. Ajo do ishte e përkohshme. E thot zgjodha thot duke ditë pozitën tënde tek Allahu xhaleshanu, zgjodha thot të mirën më të madhe për jetësinë. Do jetoj sa do jetoj në këtë jetë. Do hiqi kjo jetë, ama e pasosura dhe përjetshmja, duhet të jetë e shëndritshme për mua dhe të jem prandaj i dërgoj Alehi Salatu e Selam anitet dhe çuditet nga kërkesa e këtij djali i ri dhe i thotë rrimni ala nefsike bi kethreti sujud, thotë po thotë do të jetë vetëm se ndihmon mua thotë për veten tënde duke i shtu sejdë pra duke e shtu namazin, qoftë namazin farz, qoftë namazin nafile, as nuk diskutohet. Vlezër të ndëruar, kështu i kanë shikuar gjërat, edhe kështu na kanë mësuar edhe neve që ti shikojmë gjërat. Kështu na mësuan edhe neve që ti shikojmë gjërat. Derisa dikush prej tyre përballej me haramin, përballej me mëkatin, e më një herë kujtonte xhenetin, kujtonte edhe xhehenemin, edhe kuptonte se nuk mundet një gjysmë ore kënaqësia të ndrohet me kënaqësinë e përjetësisë. Nuk shkon llogaria nga i cili di të bëj llogari dhe matematikë shumë mirë, edhe me shifra të më elementare e kupton se nuk shkon gjysore kënaqësinë haram me gjithë përjetësinë që ta humbasi robi pranë ditën që do të shkojmë tek Allahu xhelle xhelalu. Si mundën dy vetë, njëri i cili don me rujt nderin e tij, edhe tjetri i cili aty nderin e tij nuk i pendohet Allahu xhelle xhelalu. A mos vallë mendoni ju se do jeni sot këto që të dy tek Allahu xhelle xhelalu qofshin edhe besimtar? Em hasib alladhina jatarqu sayyiati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilu salihati sawa am mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Amos vao mendoj ata cilë janë bo pra pjesë e gjinovit kanë shkelë disa gjina ose disa mëkate që të jenë të barabartë me ato cilë nuk janë bo pjesë e mëkatit por se qëllimi i tyre edhe zemra e tyre ka punu vetëm mirë dhe veprat mira kanë qenë besimtar shumë të mirë. Amos vao do t'i barazoj Allahu xhaleshan jetën e tyre në vdekjen e tyre edhe në ditën që do dalin pas vdekjes para Allahu xhaleshan. Sa e më jahkumun, sa kej që gjykojnë, sa gabim që gjykojnë, thotë Allahu Gjelle Gjelalu. Më zvahë me ndonë juve se dyve, njëri i cili jem për Allahu Gjelle Shanu, ma aj sa ka mundësi, nga jo që i ka dhënë Allahu, jem për të varfën, jem për jetimin, jem për gjamin, jem në rumë të Allahu Gjelle Shanu, dhe dikush tjetër i cili ka dhënë Allahu Gjelle Shanu mundësi edhe nuk jem. Më zvahë dhe jem të dy i sëj këtë ditën që do dalin për para Allahu Gjelle Shanu, sa e ma jahkumun, sa kej që gjykojnë, thotë profeti
alayhi salatu thot Allahu xhalla xhelaluhu. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam ka ndodhur një histori shumë e bukur. Ka qenë një jetim i cili kishte një kopsh me hurma dhe ishte komshi me një person tjetër. Vjen dita do të më ngrit murin pra që më rrethu kopshin e tij dhe ta shfrytëzonte e ta punonte kopshin e tij. Ky jetimi derisa fillon që ta bëj murin, pra fillon punimet edhe muri shkon te vijës drejt derisa vite me një moment që ishte një pemë e cila futej kopshin e tij, po që ishte e komshiut pra. Ishte e kufitarit. Atëherë që mos më kthy, mos më deviju punën me ark, më bë me ark pra shumë e drejtë. Shkon edhe kapat kufitarin këtë jetime dhe i thot, o vllai im thot, du me ta blej këtë hurmë thot, këtë palmën. Du me ta blej thot këtë hurmë thot, vetëm thjesht që muri të më shkojë drejt thot, edhe unë kem mundsi thot të kemi kopsht të bukur. Njëri i jetim, njëri pa përkraje, njëri pa mbështetje, njëri i cili po dilte në jetë pra sa ishte rrit me dalë në jetë. Edhe kishte nevojë për përkraje, ndërsa ky tjetri ku shëndiste që punonte menja, pa ne që kishte gjërat edhe sendet e tij drejtave, i thotë jo thot nuk ta shas. Po të lutem thot, ma shit thot, sa të bojë thot që unë ta blej thot ta bëj murin drejt thot edhe ta bëj këtë kopsh ashtu siç duhet thot. Ishte më tepër kënaqësia e zemrës sesa ajo hurma dhe ajo palma. Atëherë shkoi të dy tek profeti alayhi salatu wasalam. Nuk kishte se më kërkonte shpirtin, nuk kishte 500 palma, një do të më blej ky, ai nuk pranonte gjallë. Atëherë shkoi tek profeti alayhi salatu wasalam dhe ia ngohet jetimi, thotë i dërguam ja Allahu, du me ja blej thot nuk më shet. Sepse du thot kopshin tim thot ta rrethoj ashtu siç duhet, siç e kanë bërë të gjithë tjerët thot, ato unë thot që jam i tim. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wasalam, se ne kemi detyrë që jetimin ta trajtojmë mirë. I thot profeti alayhi salatu wasalam, o vllai im thot ti. A do më japësh mua thot mua të dërgumin Allahut atë palmë? A do më japësh mua? Imagjino me të kërku profeti alayhi salatu wasalam. Thot jo, i dërgumi Allahut nuk ta jap, subhanallahu. Po mirë thot o vllai im thot, a do më shesësh mua atë palmë thot të dërgumin Allahut? Mua do më shesësh? I thot jo, thot i dërgumi Allahut nuk ta shes. Atëherë i thot mua po them thot prej Allahut xhaleshanu, atë palmë thot më i palmë që ne ta ndron. Subhanallahu, rrit pazari shumë. Njerëzit po nigjonin edhe ishin gjithë pranishëm. Atë palmë thot, atë hurmë, me një hurmë që ne thot, ta ndron. I thot jo, i dërgumi Allahut nuk e ndroi. Subhanallahu. Dikush që ishte i pranishëm aty Abu Darda, sa më i djoj direkt që bote fjalë për xhenet, i lëvizi zemra, i lëvizi shpirti. Vallahi un po e lexosha këtë histori, edhe po e shikosha me veten time duke menduar dhe po thosha me veten time sa pak fat që kemi neve, subhanallahu alhamdulillahi rabbil alamin, që nuk e kemi, nuk kemi jetuar në kohën e profetit alayhi salatu wassalam, sa të herë mos herë dikte në një alternativë shumë e fituar xhenetin. Ai kuptoni o vëllezër çfarë do të thonë me fituar xhenetin? Atëherë ngrehet Abu Darda dhe i thotë, oj dërgumi Allahu, ky çmim i thotë që vure tash do ta hash i vlefshëm edhe për ne të tjerë, po thotë për këtë do hash i vlefshëm thotë. E ka vënë Allahu xhaleshanu për këtë që do me fitu xhenetin. Atëherë shkoi kap Zotin e palmës dhe i thotë, o vllai im, kopshi ti me një gjithë me dinja, ka 500 palma, është kopshi më i bukur. Ai i kënaq do të ma falësh mua të hurmën thotë ta ndrosh thotë me, pra ta ndrojmë atë hurmën me gjithë kopshin tim. I thot, po, thot, jam dhe kërë, thot, gati, thot, u bo, e fitoj hurmën. Atëherë ta u i dërgumi Allahot, ja ku e kje palmën. 500 palma, një kopë që madhë, edhe pra Allahot në gjenë e sharu, vetëm e fitu një palmë gjenë. Edhe si pa e pra me një në fare, shumë i sigur që kishtë dali fitu me drejtine vetë, nizet me i herë, nizet me i herë, se e kapi ofertën edhe e kapi për shikëte që ishtë sumë shumë serios në drejtine ti i kjo e budahta. Shef nga jashti vite zorë që me hyte kopshit ashtë se ja kshedon Allahut edhe profetit sërë.
pas vetë dhe i thot, ja u më dahdau, o më dahdau, thot o nusja ime, thot, meri fëmijën, thot edhe din shpejt nga kopshi me sekonda, i thot, për qatë dal, thot, pse duhet me dal, i thot, e shita kopshin, kujtja shita, ja shita profetit, ane i salatu e selam, thot, me qatë shmini, thot, me qatë, thot, rëbi halbej, tre tia më bukure, tre tia më bushme, që paske po, pa shorti, i njit mre fëmijën, ja u dhja dhe urma prej durve, sepse ta ja kemi shita laute dhe profetit, ane i salatu e selam, e nuk du ma si gjo me vetë, e doli nga kopshin, vaj ndërume dhe motër ndërume, edhe dolin fitun, fitun, me Allah unxel në gjelabe, me profetin për jetësin, laj ime dhe motra ime, mundësit janë të hapën, një urna e ka dhonë e shembullin profetit alayhi salatu wasalam, sot zien njerëz për i degullimi, sot zien njerëz për i metër top, sot zien njerëz edhe vriten, sa një gjëjmë neve në lajme, ndërkohë që ai i cili toleron edhe fal, nuk ka për të gjetë ty belaja dhe s'kem të shkatru me fal i betër, por se ke për të fitu mirësi, mundet që të fitosh edhe i metër në xhenet, ose mundet të fitosh edhe aq i gjosa fal në xhenet, ose atë e palmën, ose atë e urmën, ose atë udhimin që të falësh, e fiton xhenetet e Allahut xhelle xhelaluhu. Sepse këto janë shembuj të gjallë me cilat duhet me jetu besimtari dhe muslimani. Ai besimtar, ajo zemër dhe ai shpirt që e kupton xhenetin, gjithmonë do flasë drejt. Gjithmonë do jeni kujdesshëm atë që thotë, nuk mund ta ndyj gojën, nuk mund ta ndyj zemrën dhe shpirtin, nuk mund të hyj në hap tjerë, nuk mund të dëshmoj rreshëm, nuk mund të tradhtoj njerëzit pasi ka ra dakord me to, nuk mund respektoj. Fëmijën edhe bashortën e tij ose bashortin e saj do ta shohin mirë edhe me sy tjetër. Nuk mund t'i dhymë bes, as bashorti, bashorti, as bashorti, bashorti ai që e ka kuptuar xhenetin flasun. Nuk flas për ato cilët thon besojnë xhenetin edhe se kanë kuptuar as me zemrën as me shpirt. Ata cilët e kanë kuptuar xhenetin, vllajime dhe motraime, janë njerëz të mëdhej, jetojnë për ahiretin, nuk jetojnë për dynjan. Profeti alayhi salatu wasalam neve na tregon edhe na thot, në kohët që do dalin njerëzit përpara Allahut xhaleshallahu. Thot ka dy persona, njëri i cili ka qenë më i begatuar në këtë jetë, më i begatuar konkret nga miliarda njerëz, më i begatuar. Imagjino nuk ka parë ndonjëherë keq besy në këtë jetë, vetëm mirë, vetëm mirë, mirë pasuri, mirë shtet, mirë te fëmijët, mirë te bashkëshortja, mirë te nëna e baba, mirë te gjithçka mirë, vetëm mirë ka parë. Vetëm begati, vetëm lumturi këtë jetë. E merë Allahu Xhelle Xhelaluhu, sepse ai s'ka qenë falënderues, s'ka qenë njeri i mohues, edhe është prej banorëve të xhenemit. Vetëm një moment e shyt në xhenem, vetëm një moment edhe e nxjerr prapë dhe i thotë, robi im, a ke parë ndonjëherë hajër me sytë tuaj? A ke provuar ndonjëherë mirësi? Thotë, jo, Zot, s'ka pas një hajër. Me sekonda ju fshi memoria vetëm nga tmerri që pa në xhenem. Ndërsa lomi më i përvujt, si shtot profetit sallallahu alaihi wasallam, eb esun nasi fi dunja, njëri ju që ka pa më shumë sprova, a i cili është sprovu ke shnetive, a i cili është për sprovu të familjave, të pasurijave, të fëmijët, të bashkëshortja, ke nona, ke baba, ke të gjithë, njerëzit është sprovu, ka pa me sypra, ka pa shumë sprova, por se ka qenë prej banorëve të xhenetit, i moment do të afuzi Allahu xhenetit dhe do të nxjerrë prapë, do i thotë robi im, a ke parë ndonjëherë keq me sy? Thotë jo Allah, për Zotin thotë s'ka parë ndonjëherë keq me sy, sepse nuk është duke rrej, por se i harroi në një moment xhenetit, i harroi gjithë kujtin edhe të gjithë qija që ka pasur këtë jetë për gjithë fatkeqësi. O vllai im, neve po themi vetëm një moment, neve nuk po themi kur të rishim xhenet edhe të bashkëbesedosh edhe të kuvendosh me profetët e Allahut gjatë dhe gjërë. Neve nuk po themi në xhenet kur të rish edhe të ndrosh selamin me engjujt e Allahut. Neve nuk po themi me nin në xhenet, pra po themi vetëm një moment. Nuk po themi kur të rish në hijet e pemëve edhe cilat janë shumë rrëqe edhe frutet i kanë nga për dorës tate. Nuk po themi për një përjetësie cilë nuk sos kur. Nuk po themi për banesat që të hysh edhe lumejt të rjedin për
ashtu ka vërtnohë. Gjitha janë gjëra cilat e shtyp besimtarin që t'jeti mirë, kërgohet nga mëkati dhe nga keqja. Qofi punë të veta, qofi të metat e veta për para të metat e tjerëve, sa i cili merret me të metat e ti nuk ka kohë më morë me të metat e tjerëve. Qofi atë vahave dhe preokupimet e veta se kur dalin para Allahut Gjeleshanu, gjithë se cili do japi llogari për vetë veten e ti e nuk do japi llogari për tjerë. Vllai i nderuar, profeti alayhi salatu wassalam thotë: Men khafe edlec, wa men edlece beligal belegal menzil, ela inne silat Allahi ghalie, ela inne silat Allahi l'gjenne. A i cili ka frikë se nuk do arrisi, niset që herët natën. A i cili niset herët natën, ka shumë mundësie dhe madhja arrim banesën e ti, i sigur që do arrisi banesën e ti. E kështu duhet me qenë dhe besimtari. Duhet me pas frikë, ajo zemër e cila e beson xhenetin, jeton për xhenetin, planifikon për xhenetin, edhe veprat i bën për xhenetin, pra mbush këtë jetë me veprat për xhenetin. Duhet i çik planifikim, duhet i çik pra të mendojmë dhe duhet i çik që ta kemi mendjen edhe shpirtin dhe zemrën. Shumë jemi lodhë dhe shumë lodhemi për punën tonë, po duhet me u lodhë edhe i çik për Allahun, edhe për botën tjetër, cilën neve po përgatisim vetë për vetveten tonë. Sepse malli që ka nxjerrë Allahu xhaleshanuhu në shitje, nëse do i thuhet tregtisi që ka qenë i malli Zot, është shumë i shtrenjtë, ai quhet xhenet. Krahasim atë që po japim ne edhe shumë pak, pritet me marr shumë e çdo gjë që ia vlerë në rrugën e xhenetit. Elus Allahu xhale xhelalu na falë dhe na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جماعة الدروار كان يرسل أن سبروهم كديات الله جل شأنه مباسة من يريد إقراض من سبروهات فراتب الدولين الله جل جلاله نو كان بوي për të mirat e tuja, ose nuk ka nevojë të dënoj dyqin këtë jetë, nuk është se rënd pozitë Allahu xhele xhelalu, por se do sprovojnë njerëzit, se mundet dikush për nesh nuk arrin gradën e xhenetit me punën e ti, Allahu xhele xhelalu jep sprova, bëhet durimtar ai, bëhet njëri i mirë, bëhet njëri i falendërues ndaj Allahut, e me sprovat aty lajnë edhe mëkatet edhe i rriten gradët tek Allahu xhele xhelalu. Vëllezër të nderuar, ka njerëz cilët janë sprovuar në forma ndryshme këtë jetë. Dikush të shneti i tij, dikush nuk ka fëmijë, dikush mundet të shneti i bashkës, dikush të tjetër. Unë ajo që i porosis këto vëllezër dhe këto motra është që ato kurrë mos i lejmë shkaqet pra përveç shkaqeve të mjekësisë dhe shkaqeve që duhet mi bëj për shkaqeve të dynjës. Duhet edhe ca shkaqe që janë shumë forta. E para, duhet më dinë se shneti fëmia, duhet më dinë se gjithçka për mirësive është vetëm në dorën Allahut xhelle xhelalu. Duhet me di që neve kur çohemi në mjes po nuk na pa Allahu xhelle xhelalu me mirësi jemi të marrum, jemi të marrëm. Edhe duhet ta dish se Allahu nuk ka nevojë për të mirat e tuja, ne kemi nevojë për atë. E çdo mirë që e bëjmë kemi për vetveten tonë. Po u çove në mjes me këndij, atëherë di e vllai im se gjithë ditën do të jesh shumë falendërues. E para pra çdo gjë prej Allahut dhe kërkoj për Allahut shumë dua dhe shumë lutje. O Zot më jep shëndet, o Zot më shtot mira tek sa jetë dhe tjetës tjetër, o Zot më bëj prej xhenetnike, o Zot më hip këtë sprovë dhe këtë siklet që kam, mundet duke hiqet në sekond ose në moment, Allahu xhaleshanu do më ndihmoj zërin ta, për kushtimin ta, për uljen ta, e ti rrit gradët, ti e pastaj shumë e shumë, sa që ti nuk e ke morë me mend se sa do t'japi. Përveç kësaj, ata cilët janë sprovu pra këtë jetë që nuk kanë fëmijë, ta dinë se nuk është e pamundur kur, i ka sprovu Allahu xhaleshanu, edhe profetët e tij pra me këtë sprovë, Ibrahimin alayhiselam e sprovoi, Jahjën, Amfalin, Zekerijën e sprovoi, derisa shkuan në moshë tyme, e Allahu xhaleshanu i dha si shembull, jo se i dënoi se ata ishin njerëz shumë devotshëm, por se do Allahu xhaleshanu më lënë shembull që ka edhe kështu modelesh, pra neve na takon për kushtimin apo na takon duaja. Allahu xhaleshanu është i plot fuqishëm, lidhur me të madhin Zot, bëj dua. Gjithë
tjetër prapë, edhe thonë halët ndryshme, edhe i thonë, po si ka mundësi i thonë që ti je duke thonë prapë, shtoni istifarin për gjitha të halët. Po thotë, sepse Allahu Xhaleshanu thotë ka përmend Kur'an, edhe ka thonë në surën Nuh, kërkojini falje Allahu Xhaleshanu, sepse ju lëshon edhe shiun, ju jep edhe fëmijë, ju jep edhe pasuri. Pra, nëse do të shtojmë istifarin, ti kërkojmë falje Allahu Xhaleshanu për gjërinë, dije se do të hapet rruga e mirësisë për ty. Tjetër vllai im dhe motra ime, duhet patjetër me shfrytzu kohët e bukura tuas namazin e natës ose para kur çelët iftarin e sagjeron ndonjë ditë pra qoftë farz ose qoftë nafile para iftarit me bodua gon kur bishiu pra sa hapen dyrë të qelët me bodua midis ezanit dhe ikametit me bodua me shfrytzoj të gjitha këto e pastaj deri në dorë Allahu xhella xhelal megjithatë vëllezër të nderuar që ta mbyll hyjën bendime u ndesha të gjithë së bashku të bëjmë neve një dua për të gjitha ato besimtarë dhe besimtare që kanë hallë dhe probleme. O Zoti im, ty të lutemi, na fal dhe na mëshiro ti e më i madh i mëshirues. O Zoti im, ty të lutemi, o Allah, ata cilët janë sprovuar prej nesh që nuk kanë fëmijë, jepi fëmijë dhe beqatojnë këtë jetë dhe njërën tjetër. O Allah, ty të lutemi ata cilët janë smurë vetë ose kanë ndonjë smurë familje, largoja smundjen edhe jepi mirësi ndroja ata me shëndet edhe me beqati. O Zoti im, ty të lutemi ata cilët kanë borxhe, ndihmoj që t'i lajm borxhet, ndihmoj jepi hapësirë në rrezikun e tyre që ato çlirohen nga rëndësia dhe nga pesha e borxhit. O Zoti im, ty të lutemi, i jepi gjithë secilit prej nesh lumturinë e kësaj jete edhe të jetës tjetër. Amin. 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 O Zoti, ty të lutemi, falje dhe mëshiroje prindit tan. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salata wa atu'z-zakata.